Irani tha të premten se do të filloj instalimin e një numri centrifuge të reja dhe të avancuara si përgjigjen dhe një rezolute të miratuar ka Agjencia për Energji Përthamore e Kombeve të Bashkuara. Rezoluta e kritikon Republikën Islamike për si që thot bashkëpunim të dobët dhe thekson se është thelpsore dhe urgjente për Teheranin të veproj për të përmbushur detyrimet e veta ligjore. Rezoluta u miratua më 21 nëntor, pak pasi shefi agjencis Rafael Grossi vizitoi Iranin. Ministria e Jashtme e Iranit dhe Organizata për Energjinë Atomike lëshuan një komunikat të përbashkët në të cilën thuhet se kreu përthamor Mohamed Eslami dhe urdhër për të ndërmarrë masa efikase, duke përfshirë nisjen e një serie të rëndësishme të centrifugave të reja dhe të avancuara të llojeve të ndryshme. Rezoluta e Agjencisë së Kombeve të Bashkuara për Energjinë Përthamore, e propozuar nga Franca, Gjermania dhe Britania dhe e mbështetur nga SBA, vjen në një moment kritik kur presidenti i zgjedhur amerikan Donald Trump po përgatitet të kthehet në shtëpinë e bardhë në janar. Në mandatin e parë të tij, Trump ndërmori një fushat presioni maksimal me sanksionet e intensifikuara ndaj Iranit dhe në 2018 tërhoqi në mënyrë të njëanshme Shtetet e Bashkuara nga një marrëveshje historike e vitit 2015 që kishte hequr disa sanksione ndaj Iranit në këmbim të kufizimeve në programin e tij bërthamor, për të cilin Perëndimi dyshon se synon zhvillimin e një arme bërthamore. Irani ndërkohë pretendon se programi i tij bërthamor është paqësor.